Muret u prodhuan këtu me dru, pra kanë një shtresë që është dru, pastaj brenda ka izolim akustik, edhe ka shtresën tjetër brapa që është bërë muri kompakt, janë kaluar kablimet dhe kabllot gjitha brenda mureve, dhe më pas është mbuluar me Artwall, me këtë copën e cila ka ardhur dhe kjo nga Gjermania, se është copë e veçantë që streçohet, e cila është e qepur në Gjermani, dhe kundra zjarrit, pra i ka gjitha këto elementet e sigurisë dhe cilësisë. Këtu hynë edhe përkthyesit për përkthimet brenda, janë kabinat e përkthimit aty brenda, të cilat shohin nga salla plenare. Pra, tryeza të rrumbullakta, ku këtu do bëhen takime mes liderave, në grupe pak më të mëdha se sa bilateralet. Korridori kryesor që do kalojnë liderat nesër për të shkuar tek salla plenare, ku këtu do jenë takimet kryesore, pra është salla plenare. Banjot e ndara meshkuj femra, banjo është lidhur me strukturën, pra banjo po ta shikoni nga brenda është shumë komode. Dalje emergjence, siç thamë, që dalin me shkallët edhe dalin direkte jashtë, që komunikon me pjesën andej dhe pjesën e krahut tjetër. Dalje emergjence janë 2, 4 dhe 2 që janë brenda tek salla plenare.